vinim Roma në Top Story. Ndërsa pregatiteshim për këtë emision sonte, të gjithë stafi, gazetarët, ekspertët, të gjithë ata që kemi konsultuar me telefona ose jo, ndërkohë që flasin për operacionin, për sa masiv është i vonuar, i lavdrushëm ose jo, një gjë bien dakord që të gjithë, që misioni publik që nga edukimi, tek institucionet, tek media po të doni, tek të gjitha institucionet e shkollimit, edukimit, formimit, dhe sidomos qeliza e rëndësishme e çdo shoqërie që është familja, lëngon, mungon atë që është ndërgjegjësimi. Zgjodhëm ta nisnim me disa foto që janë shokante për ne kur i pam, unë uroj të jenë shokante mjaftueshëm, sidomos për brezin e ri, që është krejtësisht i pambrojtur nga një sistem vleror që ka rënë plotësisht. Është quajtur ironikisht, ndoshta edhe lidhur me këtë momentum që diskutojmë këtë operacionin e madh, tempulli i vlerave që një shoqërie ka arritur që në shoqërinë shqiptare, sidomos në brezin e ri, her pas here të jetë hashashi, droga, luksi, i cili është i promovuar në një mënyrë që të gjithë bëjnë sikur nuk e shikojnë, por në fakt po e merr shoqërinë dhe brezin që duhet ta ndërtojë Shqipërinë përpara. Unë do të kërkoj regjis edhe një herë ato foto, sepse një gjë që nuk mund ta bëj dot as policia, nuk mund ta bëj dot as le të themi familja vetëm, është një mungesë e plot për të kuptuar dhe për të prekur ndjenjat e rinisë që si të transformon çfarë do lloj droge në rast se ti nuk rehabilitohesh, në rast se nuk e di se çfarë pson, dhe se si në shkollat tona ka kaq pak ndërgjegjësim ndjesor për rinin e cila sot është pre absolute e një trendi që siç kam parë një nga materialet e mira të Top Channel në Inside Story, nëse ti nuk përdor hashash, nuk je in, nëse nuk përdor drogra, bullizohesh, sepse ti nëse lexon libra sot nuk je më në tempullin e vlerave, je nën tempullit vlerave. E nisa këtë me një qëndrim që ndoshta më vjen edhe nga vitet e gjata të pedagogjisë dhe të profesoratit edhe të akademisë, por nuk është vetëm kaq. Kam bindje që ka shumë prindër që kanë frikë absolute të mbrohen nga kjo situatë. Edhe këtu janë disa foto si ishin njerëz thjeshtë të zakonshëm, jo luksi dhe jo njerëz me filtra dhe si bëhen në pak vite të përdorimit drogës, cila do qoftë ajo. Mirë, ju uroj mirë se ardhje panelit të sotëm. Kam kënaqësi të kem drejtorin e policisë së Durrësit, zotin Skënder Hita. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Durrësi është një nga qytetet problematike të mëdhenj, Tirana dhe Durrësi, edhe nga pesha që ka zënë në këtë operacion konkretisht është po ashtu e madhe. Unë do t'ju bëj disa pyetje për te për gëzimit, që pa dyshim në opinionin publik ne nuk i shkojmë absolutisht kundër për hirë të kritikës, nuk bëjmë kritik, por për hirë të objektivitetit, do t'ju pyes pse tani, pse me aksion, qarë është sekuestruar nga pikpamja aseteve ekonomike e këtyre individve që përfajsojnë këtë krim e tjere tjere, dhe sa të vështire keni të ndishnit gjithë zinxhirin dhe a do të vazhdojmë të duar të rokasim aksione apo do parandalojmë. Po janë shumë për diskutuar. Anila Hoxha, mirë mbroma, mirë se erdhe. Një nga porosit që kishim ishte Nila të na thot fakte, sepse Nila shpesh përfshije totalisht dhe me sistemin burokratik të ndjekës të drejtës dhe me sistemin që nuk funksionon të institucioneve të cilat nuk thejnë përgjigje dhe me mungesën e bashkimit të një aksioni policor me një strategji kombëtare, Nila, apo jo, me një bashkërendim me të gjitha institucionet dhe je marrë me dy ekskluzive, vjen të merresh dhe bën këtë për te edhe thjeshtësisht gazetarisë dhe Top Channelit edhe nga organizata jo qeveritare je totalisht e përfshirë. Më thuaj dy fjali që vlenë këtë hyrje. Ky ishte një operacion që tregoi një realitet të frikshëm, i cili në Shqipëri është prezent prej së paku 5 vitesh, që ka prodhuar drama familjare, ka shkatruar jetë njerëzish dhe vazhdon të shkatroj jetë fëmijësh. Dhe ky është një realitet tek i cili duhet të kthehen syt jo vetëm policia e shtetit, jo vetëm prokuroria, gjithashtu duhet të kthehet syt Ministria e Shëndetësisë dhe përmi të gjitha Ministria e Arsimit. Jo vetëm me takime të shkurtra. Nga 1 deri 10, ke parë familje, fëmijësh, individësh të tjerë të dëmtuar nga fenomeni? Sa të përgatitur janë? Nga 1 deri 10? Nuk janë të përgatitur.
nuk janë përgatitur. Unë kam raportuar raste tragjike, një nga rastet e monitoruara në qendrën Fol, ne i ram këmbanave disa vite më parë kur treguam një realitet të frikshëm, basi monitoruam qasjen e drejtësisë, si vepronte ajo kur kapte persona që i servirte si shpërndarës, por realisht ata ishin përdorues. Ruaj këto raste konkrete që do dalim me piketa në secilën, kam kënaqësinë të kem Artan Rexhepin, ekspert i kriminalistikës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, kënaqësi që ju kemi. Ju kam parë dhe kam ndjekur disa nga analizat tuaja, vlen që të gjitha dhe më shumë i duhet dhënë zë. Faleminderit që jeni. Sokol Bregu, mirëmbrëma, miki Top Storyt. Faleminderit ftesën. Bëni me Nilën her pas here mbi vendosje zëri, sepse nuk mbi vendoseni fare në misione, vazhdoni me komplementaritet. Pritet që ti sot kesh edhe një çik opozitarizëm, le të themi kështu, në sa i përket lavdrimit. Jo, për herë të parë, do më thënë, kam vlerësimin maksimal për këtë operacion, sepse për shumë ko e kam kërkuar një gjëtë tilë, kjo ishte një goditje jashtë zakonshme për të pastruar rrugët, ata do zvëndsohen, por kjo është një qështje që i përket të ardhmes. Për të shpjeguar me dy absolutisht... Më ke thënë në Top Story, një lajmë që u klikua pa fundë, në qofë se ndalohet droga apo ashashi, do tjetë, do thyen gjamat e farmacive. Nuk mund të ndalohet droga, ama droga ndalohet në gjimnas, për të mos patur për dorës të rinj. Dhe kjo ishte i aksion që duhet. Kjo nuk është një aksion i atyre që kërkojnë gjithë trafikantët e mëdhenj. Kjo është fiks që të mos ketë më të droguar të rinj. Në përshkolla. Dhe me një fjali, edhe për t'i zgjuar pak në mënyrën se si duhet t'ashojnë, kam pa shqiptar që rrien vetëm për i gërvisht e makine. Kam pa shqiptar që mund rrien për një bilet, në tren, në autobus, si nuk pash një shqiptar trafikantin ose shqicin e drogës së të birit ose të pijes. Shumë e çuditshme. Ku do rrifen? Prindrit rrajnë për t'i mbrojtur fëmijët e tyre. Në Shqipëri rrien në çdo moment. Si nuk kam dëgjuar mas e kam dohtë në bëjnë moment. Duhet këtë dy gjëra aty, Koli, po të shkojmë dhe kaj logik. Një kompleksi fajt, sepse faj është kur dikush e konsumon, qoftë edhe fëmija, pjesë e fajt është edhe jemi gjithë në momentin që nuk e kemi parandaluar, dhe elementi tjetër i frikës, pa dyshim, po, do të diskutojmë gjitha. Bled Mane, mirë se erdhe, gazetar, këtë ditur të bësh rrugtimin tëndë me shpreje të sinqerta të drejtë për drejta. Por më shokuat me këtë pompozitetin e luftës ndaj drogës, që po i bëni ka shumë reklam dhe kush e dëgjon për herë të parë, thotë, në dash ka ardhja ta ulan balës që të ndaloj shqitja e drogës në qytet. Êshtë që i ke zmaduar, sepse shkolla tona nuk janë vatra droge. Nëmën ka pak sa hiperbolë, sepse qëfse policia do e kisha rritur që limit me antë të sistemi të kamera, me antë të infiltrimeve, ne do kishim pamin nga shqitja e drograve në për shkolla. Po, Shqipëria është një vend ku konsumohet droga. Shqipëria është një vend turistik, një vend mesdhetar, ku prostitucioni, droga, bigjozi, plajet, ushimet e mira, perversitetet, nuk kam për të larguar në njerë dhe do të vazhdojnë të jenë këtu me ne. Por, aftësia unë është si dojmë anagjojmë. Nuk e imaginojmë do të një vend mesdhetar, turistik, me i bund turistik pa drogra. Le të heqim nga mundja. Shkoni në Kipro, shkoni në Malt, shkoni në Sicili, shkoni në Monte Carlo, shkoni në Romë, pra... Kylloj koreano-veriorizimi që duham të bëjmë vetes dhe vendit, është pak sa demode. Një shoqëri në depresion, si që shoqëria shqiptare dhe shoqëria botërore, sepse teknologjia në ka gjithë të pa përgatitur. Ne tani me një prekje në celular në kemi pizën të shpia. Pra, dembelizmi në ka bërë edhe depresiv. Dhe këtë depresion ka nevoj të ngushulloj pak sa me drogë, alkohol, bidoz. Ka një arsye shumë strategjike, pse ti e son të këtu. Që do të thotë, me kaj sa qëtë e diri tani, njëherë godit e nisje në emisionit që ne nuk e kishim lavdrusa, njëherë the edhe shkartise dhe shokove pak opinionin publik dhe thej që shiko se droga nuk ndalon kur, shiko se është qështje depresioni, shiko se është qështje ministrash. Kjo është arsyeja për cilën ke ardhur që të shokosh sa sisteme dhe e bën shumë mirë, ndërkohë ne me seriositetin ton as pak strategjik, as për bërshoh, është thjeshtësisht objektiv. Duhet bëjmë analizëm për te asaj që e mbyllëm në këtë moment prezentimin e panelit, analizën e parandalimit në shkolla. Pastaj, kur individet janë adult, kur njerëzit janë të rritur, kur janë të mdhej, dhe bëjnë këto zgjedhje që po thosht e bledit e një,
Kjo është një diskutim gati-gati luksoz. Po e vërtet është, nuk është çështje një ministri, se po të ishte çështje një ministri, nuk do të ishte çështje me aksion, pa diskutim. Do drejtohem tek ju si përfaqësuesi, le të themi, institucioneve dhe sa ishte, mos gaboj, 233 persona janë në tërësi të arrestuar. 23 grupe kriminale keni thënë ju. Zoti Ida, pyetja është, ka pasur asete ekonomike të bllokuara, të sekuestruara në këtë operacion? Apo kemi të bëjmë me shpërndarës, mjeran, që janë ushtarët e dikujt? Atëherë, ky operacion është fokusuar këtë herë në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Është bërë një operacion i gjerë në të gjithë qarqet, në të gjithë policitë vendore, ku ka pas një angazhim të madh për rreth 3000 forcave policore që kanë operuar një herëshi në të njëjtën kohë. Ka qenë një operacion që për nga rëndësia dhe për masat është më i madhi i bërë deri më sot në vendin tonë. Vërtet në këtë fazë të parë të operacionit nuk kemi asete kriminale të sekuestruara, por që kjo është pjesë e hetimit të mëvonshëm, pasi vetë sasitë e lëndëve narkotike që janë kapur e lejojnë dhe shitja e tyre lejojnë dhe sekuestrimin e aseteve që duhet të kenë këta persona këta shitës. Por në momentin e parë këto operacione kanë realizuar goditjen e 23 grupeve kriminale në qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë, si Durrësi, Tirana, Elbasani, Vlora dhe Korça, pa haruar dhe qarqet e tjera. Tashmë që janë arrestuar, zoti Hida. Mund përmendim 1, 2, 3 që konsiderohen më të rëndësishëm se tjerët, që ne quajmë koka të... Pa tjetër që ka dhe persona që për nga rëndësia e tyre janë persona që vërtet kanë pas aktivitet të vazhdushëm kriminal, që janë kthyer shqetësim në zonat e tyre për të gjithë banorët rreth rrotull, por emër konkret ndoshta të një personi konkret për momentin nuk e kam këtu që të bëj një bilanc për të gjithë Shqipërinë, por për faktin që të gjithë personat janë vlerësuar në masat e sigurisë që kanë ardhur më mbrapa, përveç masave që kanë dalë paraprakisht, sot që flasim pas 5 ditësh, të gjithë gjykatat përkatëse kanë dhënë masat e sigurisë dhe të gjithë personat që janë arrestuar, janë vlerësuar të gjithë arrestet e lishme, si ata me urdhër ndalimi, si dhe ata të dhënë në masat e mëparshme të sigurisë, dhe sot pothuaj se të gjithë personat ndodhen të arrestuar. Kjo ka bërë të mundur që ne të provojmë evidentimin e shitjes së lëndëve narkotikëve të këtyre personave të përfshirë, pavarësisht ndoshta ne jemi mësuar gjithmonë në Shqipëri që të kërkojmë emrat të mëdhenj, ata më bombastikët, por ky është një fenomen që ndodh përditë në qytetet tona, në lagjet tona, dhe ne s'do ta lëm këtu, por kjo do vazhdoj përtej këtyre personave, ku hetimet vazhdojnë dhe sot e kësaj dite që flasim bashkë. Nuk vë në dyshim asnjë gjë të mirë. E kam parim në bërjen e çdo diskutimi. Një gjë e mirë i duhet thënë mirë, pavarësisht se ne jetojmë në një shoqëri që duam shumë lajm, qoftë ky dhe negativ, duam të shikojmë të keqen para të mirës. Parimisht them, nëse ka një gjë të mirë duhet thonë. Tani, e mirë, ka një dakordsi që ky është operacion i lavdrushëm. Por duket sikur fillon skalioni nga mesi e poshtë. Nuk fillon nga koka e sipër. Pse ju a them këtë? Këta janë shpërndarës dhe nuk janë prurësit e lëndëve narkotike. Në çdo hetim që bëhet, a kupton, kudo fillon nga poshtë të vesh lart. Jo se s'ka raste që ka filluar nga lart për të vajt poshtë, pasi edhe gjatë kësaj kohe ne kemi sasi të sekuestruara të lëndëve narkotike në përmasa të mëdha, ku gjatë viti janë sekuestruar rreth 165 kg kokainë. Vetëm këtë vit, janë sekuestruar 62 kg heroin, pra këto fakte që janë kapur kryesisht në portet apo në pikat e kalimit kufitar në territorin e Shqipërisë, bën të thuash që kjo nuk është një punë që filloi sot dhe mbaroi sot, por kjo është një punë që ne mundohemi dhe përpiqemi ta bëjmë çdo ditë me përkushtim. Në Top Story kemi bërë shpesh thirrje për trajtimin dinjitos të forcave të policisë shtetit, që nga paga tek vështirësia punës, tek presionet që pësojnë nga të gjitha kahjet, tek fakti që krimi ka mjetet financiare për të infiltruar në policinë e shtetit, edhe për shkak se kjo ndodh kudo, por në vende në cilat policia e shtetit paguhet për ne, si media, apo për mua, si njose e këti dimensioni gjithashtu,
pak në raport me vështirësinë e punës. Në këtë rast, nuk dua një përgjigje me si, kush edhe pse, por me një po, me një jo. Ka pasur bashkëpunim në këto shpërndarës, ka një rast, besoj, që është kapur dhe është arrestuar, Rënila. Njëri është prej forcave të policisë, mos gabohem. Kemi dhe antarë të familjeve të punonjësve të policisë që janë arrestuar në këtë operacion, pra duke qënë se kemi punonjës policia dhe antarë të ose familjar të personave që punojnë polici, kjo do të thotë që operacioni nuk është dekonspiruar, apo tjetë të kemi dekonspirim masiv të operacionit, ku në tërsin e ti kanë qenë të përfshirë 3.000 punojnës policie. Kjo do të thotë që policia këtë herë ka vepruar më mirë me organizuar në grupe më të vogla për kryerën e veprimeve gjithë hetimore në udhëheqjen e prokurorëve. Mirë. Po e lëm këtu një prezantim të parë, zotë Rexhepi. Sa largë jemi asaj që mund të quhet frika nga institucionet e shtetit për të parandaluar apo për të reduktuar dëmin? Edhe njerës se kuptova pyetjen. Sa largë jemi me mënyrën se si veprojmë, si institucione, si shoqëri, për të parandaluar këtë krim, i cili... Për i të vërtetës, po përsëris dhe të gjithat jo, kjo është i operacion që gjithë kanë thënë bravo. Nuk ka rëndësi se në qa nivel është goditi në qelarëcije. Ju thatë në nivelin e mesëm, më në thëmë në ishtë në nivelin rafsh me tokën. Po dhe nëse godet shpërndarësit prapë e ke prishur klimën e... Sepse ata biznese kanë në më dhe e ke të rënditur, le themi, bursën e shpërndarës drogës. Dhe nuk besoj se ka njeri që nuk knaqit, dhe më thonë që pavarësisht se cili është emri i ministrit ose i para arsit ose i pasarsit. Qoftë edhe si kur thjesht për shohë të këtë bërë, unë e përkrasë, sinqerisht, dhe më thënë, nuk... Pra, kur produkti është? Nuk bëj pjesë këtë ataj që kam në i simpati personalit, dhe më thënë, por ideja është gjëja që bëhet dhe i duhet me i thënë, duhet i themi bravo. Me drejtorin kemi punuar dhe për i të vërtetës, problemi drogës është problem shumë i vështirë. Por, shmanga e drogës nga shkolla nuk është problem i vështirë. Është problemi i zgjithshëm. I zgjithshëm. Për mendimin tim. Një herë e një kohë, tash se po flasim si unë për Belulin, nuk guxon të një motor teste me shpejtësi për para shkollës. Përfundon të në pikë blokimi. Nuk i kërkon të një sjarime dhe unë bush barkala, kuptohet kjo është një shkelet e të vetë një jutë e tjera, mos jarim pjesës, por nuk i hynë të njëri diskutimit fare. Ma dje ka pas, jam kundra policimit, ose më sakt nuk më duket se ka dështuar policimin në komunitet, jam për shërbime letështonës i personel, jam për shërbime stacionare në shkollat. Raportohesh në gjimnazin Petronin Luarasi, pushimi madhë umbyllë pa probleme, shkolla umbyllë pa probleme, pra patrullat e policisë duhet jenë stacionare me shërbime operative që t'imbullojnë shkollat për mendimin tim. Kjo është absolutisht aja pjesë në mbështetës e familjet e tjera që besoj e keni lënë për i pjesë tjetër. Mos i jepet shumë peshë policimin në komunitet. Kam përshtypjen që ne shqiptarët huazojmë metoda kështu në formën stamp. Po e them mix kot. Vjen një ministër, gjen Suedin. Keni parasysh, po e mora si shembull, keni parasysh ndryshimet në mentalitet, në temperament, në sjellje, edukatën e tjera të tjera, domethënë vjen tjetër. Prodhon një model tjetër. Stampohet ke francezët. Kështu që në këtë kuadër mendoj që ca metoda, kjo e policimin në komunitet nuk më duket se ka dhënë shumë rezultat. Domethënë di që mbase mund të ke problem për njerëzit që e dëgjojnë, por që oficeri i sigurisë më rastin e Cërikut më thonë një vranë atje për para, nuk ndryshe është polici me uniformë, trupë, i komunikohen me policinë, vërtet mëse s'kam personel, për leqëtohet personelit, të ke fundit pagujnë taksa, të kemë personelit, për mua duhet bëhen shkollat i stikë. Pra ju thoni që prezenca fizike, me një uniformë, absolutisht, që shikohet rreth ambjenteve të shkollave. Ka polici me uniformë, mund vinë me agentur, leqëtohet personelit, është më mirë të luftosh drogën, sa të luftosh, sa të meresh me ndërtim pale. Në qofë se sepse edhe këta janë të mbingarkuar të që polici ndërtim pale, polici ke lidhe e paliqme, polici këtu, polici atje, të kërëm polici për ndërtimore me atributës, që ka qenë e tjera, të bje që nga rkesa, letri dhe që paga, dhe kush do të ri, kush do tiki. Dhe këthejmë pasaj ke vetingu, për ndoshtë e lem për një etapë dytë, kanë filluar një proces vetingu, tu në një studio të tuen, kanë vendosur miksin ligjore që të bëjt testin e drogës. E konsideroj totalisht gabim. Kam shumë respekt për kolegët e miksis ligjore kam punuar, po mendoni tani po marrë shembull vetën, ti mund tani që testohen për drogë dhe para një jave kam qenë me atë zotrinë në vendngjarje bashkë. Sepse kur bëhet ngjarje, është ekspert e kriminalist, prokurori,
edhe oficeri policisë gjyqësore. Këta janë tre persona. Demotivon. Jo i demotivon, po ka lidhje, ka lidhje, janë në konflikt, jo janë në konflikt. A nuk mundet të kontrollojnë njëri tjetrin? Nuk mund ta kontrollojnë. Për mendimin tim, vettingu i policisë duhet të jetë një strukturë ndoshta në nivel të zgjedhur nga parlamenti. Pra dy njerëz që punojnë bashkë, tre njerëz që punojnë bashkë, mund të kontrollojnë njëri tjetrin. Të kenë pavarësi të jenë të zgjedhur nga parlamenti, nuk mund bëhet struktura, mas edhe ama po nuk mund ta bëj struktura. Kur flas për vetting, flas për policë të inkriminuar, nuk flas për policë që i kërkohet llogari për dy makina zhavor që ka bërë një mini shtëpi atje, sepse ashtu mbase pasurinë gjithë nuk e deklarojmë dot. Policë lidhur me krimin, policë që drogohen etj, nuk duhet të kenë vend policik. Këto ishin. Këto janë disa reforma strukturore që unë besoj ka shumë vlerë që ne t'i japim minutat e fundit edhe si një listë sugjerimesh profesionale. Koli. Ja që arrihet, thot zoti Rexhevi, që në shkolla të ndalohet dhe është gjë e lehtë. Prandaj unë ne mbështes këtë operacion, se po t'ishte se pjesa më e madhe e tyre do ishin kapur në një pub, atje ku ti nuk e çfarë thua se janë në moshë madhore, nuk do isha aq entuziast për këtë. Për faktin se pjesa më e madhe e këtyre punonin afër gjimnazeve, për këtë jo vetëm që jam kam marrë dhe një kënaqësi personale nga kjo goditje, vetëm për këtë fakt. Sepse vetëm aty nuk mund të prekin. Dhe kjo është një super goditje për t'i treguar nëse afrohen më në gjimnaze. Atje te pubi shkoi sa doi. Atje nuk e ndalim, atje e ndal familja. Ç'është droga në mënyra e shitjes ose si mund punojnë trafikantët. Do vënë vëmendje që kur nisi lufta në Ukrainë, OKB-ja kishte hartuar një informacion dhe ja dërgoi drejtorisë të përgjithshme të policisë së shtetit. Ku thuaj që Ukraina ka kaq trafikantë. Në momentin e luftës nuk do mund të ketë më korridore për shkak të frikës. Do shpërndahen në Europë. Dhe avurit të gjithë shteteve. Një prej tyre dhe Shqipëria. 6 muaj më vonë, u kap një skaf në Vlorë me 1 tonë. Kishin ardhur 2 Ukrainas për ta marrë. Por para 2 javësh në patok, erdhën prap me skaf për të marrë 1 tonë tjetër. Pra, Ukrainas, në një kohë, nuk janë nga ata që do luftonin me Rusinë në këto momente, sepse këto janë të kohëve të fundit. Pra, këtë e çon trafikanti. Ai mendon vetëm për këtë. Mendon si të gjejë mënyrën e tij për të ushtrirë. Atëherë, si kemi ne mundësi ta sulmojmë në Shqipëri për të patur një plan të përgjithshëm për ta sulmuar, duke qenë se jemi vend i vogël, se po të ishim një vend si Anglia e cila ka problemin më të madh sot. Anglia është në krizën më të madhe. Nuk po mundet dot t'i dali për Zot. Skotland Yard që mund t'i dali për Zot çdo lloj gjëje, kësaj nuk ja del dot. Dhe e ka lënë clear. E ka lënë sepse nuk mundet ta po jo në shkollë. Në shkolla vjen ai polici, vjen polici dhe kush dodhet ngre në ajër. Nuk ka shanse që të shesësh në shkolla. Këtë kërkojmë ne dhe duhet të jemi jashtëzakonisht interesuar që kjo të ndodhi në Shqipëri. Mos t'i afrohen më shkollave. Këta janë personazhe më të rrezikshëm sepse janë duke droguar, duke mos i hequr gjë operacionit. Se preke. Si ka arritur të penetroj në këtë masivitet, si ka mundësi, dhe të nxjerrim tabelat, në brenda 10 viteve, të gjithë kanë qënë në DNI, dhe askush nuk e ka bërë këtë, ato që tha zoti Gjermeni. Gati, lëre ndërtimin paleje. Jo të gjithë, ja është bërtitur. Ky është ndërtimi më paleje i shoqërisë tonë. Është bërtitur pa funksisht. Tabelat edhe më ndimon. 2012-at, 4.000 përdorues, 20.000 duhet jetë shifra, po 20.000, 2022-shi 100.000. Shiko, të këta 100.000, prapë unë jam dyshues, se këta 100.000 mund tjenë ata që duan çdo ditë. Po, që janë. Që janë të pjesa e çdo ditë, Shqipëria ka më tepër. Që janë dependent. Nuk ka, 100.000 mund t'i gjesh se në të kundërt nuk ka 300 mund t'i gjesh në çdo moment policia. Vetëm ata 300 kanë më shumë se vetëm të arrestuarit e këtyre, kanë më shumë se 100.000 dozat gatshme për shitje. Do më thënë, ka arritu deri aty sa nuk e di, nuk isha pa kur ndo njëherë, ndo një lajmë të tjilë, e mendoja që ishte lajmë më i veçantë, një lajmë këshu edhe për BBC. Shiko, në fjerë dikush shiste edhe heroin, edhe metadon. Doktor, edhe heroin, edhe metadon. Pra dhe drogën dhe atë që e lufton. Ore u arrestu para 4 muajve, do më thënë, ishte i jashtë zakonshëm. Edhe heroin, shiste edhe metadon, vetëm atë kam parë. Nuk të shkoj të Nila, ndoshtë se kisha për të pyetur në radhë mendimi që rastet dramatike, të shkojmë i në ekstremit, du të ndaloj të bledi. Kam një replik me Kolin,
të jesh gazetari kronikës Zez edhe me anilën, nuk do thosh detyrimisht që ke provuar kokainë, e njef tregun, mos flisni ju lutem me kaq kompetencë, edhe nga 100.000 tani na e bëre 100 sa shtove. Po sot ata nuk janë vetëm të kokainës. Një gazetar i mirë, janë narkotike. Një gazetar i mirë shkon dhe në luftë atje, nuk lufton për shkon. Një gazetar i mirë bëhet edhe sfaçator, e shet ose e blen. Një gazetar i mirë edhe e provon të kuptoj efektet, të mos flasim tani kështu në amulli. Tani efektet ja kanë sfaçatorët, ke përdorur ndonjëherë drogë? Jo. Okej. Mos fol. Sfaçatorët nuk kanë interes të shesin kokainë nëpër shkolla. E para njëherë, kokaina një adoleshente e kaput, e vdes. E para, 1 gram kokainë në Tiranë kushton 100.000 lekë të vjetra, që adoleshenti dhe prindi, vetëm një prind, më fal për shpejt, idiot, nuk e kupton këtë fëmijë. Pas ke bler para 5 vjetësh o ti. Më fal një sekond. Po më fal pra. Sot kushton jo më shumë se 40. Më fal për një sekond. Po pra, tani ti e ke ti sjellin informacionet. Jo, jo, nuk më sjellin ulitin. Tani provoj gjërat. Dhe sfaçatori shkon atje tek njerëzit që kanë lek. Nuk shkon te adoleshent. Ti je realist. Në shkollat shqiptare mund të shitet në një cigar hashash. Nuk ka kalamar në klasë 7 që merr kokainë. Ju lutem ndaj. Mos e bëni asnjë gjë, është shumë e rëndë, është një drogë shumë e fortë. E para një herë që të thash dhe nga ana mendore dhe shëndetësore, do na ishin çuar prindit në protestë, do vinin për spitale. Ku janë të dhënat e ministrisë e repartit të toksikologjisë? Do thonë, shqetësim kombëtar sepse po na vinë adoleshentë. Ja, do të lidhem unë edhe me mjekët e me. Është rreta, ky është problemi i familjes së Shqipërisë, mbajtë heroina, të mbyllur brenda një historie të dramës tyre familjare, nuk e çojmë burokratike. Ke parë ndonjëherë si marrin heroinë? Në përgjithësi heroinën në Shqipëri e marrin lypsa dhe njerëzit që mbledhin në kazan. Përdoret me shiring. Do ta zgjesh, do ka procedura të tjera, kështu që ja dole mos e bëni kaq bardhëzi, të lutem. Me atë që kam dëgjuar unë nga të gjithë ata, qoftë edhe nga aktorët më të mëdhenj në botë përdorin heroinë për tjetër gjë. Edhe ju gazetarët, edhe ju gazetarët e Kronikës Zez, ashtu si gazetarët e politikës, jeni pak sa mëkatar. Shiko të tregoj një rast shumë interesant. Të lutem. Nga viti 2000 deri në maj të vitit 2011, shteta si Edi Rama, ish kryetari i Bashkisë Tiranë, sipas deklaratave zyrtare të partive opozitare të bëra në parlament, në konferenca shtypi, në forume partije, pra ky shtetas ka konsumuar rreth 1 kg 320 gram drogë të llojit kokainë. Nga shtatori viti 2013 deri në muajin qershor 2023, sipas të njëjtave deklaratave të partive politike PD, LSI dhe aleatëve të tyre, shtetasi Edi Rama, kryeministri i vendit, ka përdorur dhe konsumuar rreth 2 kg 480 gram droge llojit kokainë. Shtetasi Edi Rama kurse ka përgjinishtruar një fëmijë i lindur para 18 vjetëve që sot është në matur, i cili është yshtur me këto deklarata në televizionet publike, në portale, konferenca shtypi, në parlament, në debate, forume partije. Çfarë mendon thot ky xhaxhi Edi pi drog? Ky xhaxhi Edi nuk ndëshkohet. Ky xhaxhi Edi bëhet dhe kryeministër. Xhaxhi Edi ne kemi parë me debatin tjetër kund, sepse po u morëm me median. Po si do? Shkaku dhe pasoja. Po jo më unë më nuk ka të medias, po pash në media sot që gjysma e drogës kështë që është tapur është me 91% pasërti. Ti pari, nuk ekziston, unë i dyti, Anila e treta, e kemi pompuar publikun me këto lloj deklarata, me këto lloj kronika. Po jam ajo është vllai njërë, dëgjoj zotri, në parlamentin britanik, dyshoi që konsumoi kokainë, filloi hetim parlamentar, erdhi policia, erdhi qeni, erdhi të gjitha. Me gjithë këto deklarata, për 20 vjet s'kemi parë një hetim parlamentar, s'kemi parë spakun të shkojë atje te parlamentit. Nuk është interesuar. Un paguaj taksat për partinë e Monikës, të Salil dhe të Edi Ramës. Dhe mua më dalin thonë ky pi drog. Po prandaj si pravim, jam rritur me këto. Po prandaj pravim që me një aksion mund kapim 300 veta. Mund kapim dhe 500 dhe 700. Akoma me këto lloj aksionesh, disa lloj aksionesh janë bërë që burketi ka qenë gazetar. Është aksioni më i bukur që mund të kem parë me ujkun e Shijakut. Po, 200 ujku Shijakut që shet çako me ujkun e Shijakut. 230 veda sekuestruar 10 kg pa shet. Se mor ka dalë 2 herë në televizor e bëka si budallah, drog mund çiska ky, ë? Edhe i shiska edhe kalamajve, ë? Ky pse çka edhe duhet ta marrim me humor. Po atje më si gjithë tjerë. Pse po kapim ora kine një. Kjo pasojë duash kakun.
Kush ma qonë mua personit të marrë drogë, një depresioni, halde familjare, qefet, para e madhe, para e vogë. Me që të depresion, bashkimi Europian ka 52 milion, 52 milion për dërruës. Mos të përgjithshme, se në 2-3 momente ti dhe ti kemi informacion, unë se kam e informacione, di. Pra, ka konsumu dhe mbjedi për para 15 djetës, se zliga së qmimi. Exaktësisht si që me ndonë vetë, kush është... 20. Po 20 dola është. Mo të lutem, e leqë këto ditë. Ore 2 herë për 2 herë, 3 herë. Ka 2 ditë që është ngritur çmimi se ti se ke iden para. Ah, ka 2 ditë që është ngritur çmimi, okay. Mirë. 2 ditë ka ngritur çmimi. Po janë pasuar spaçatorët, kam frikë ta shesin. Po mirë, ha pra, ja, ja. Po të ngritur çmimin. Efektin, kjo që kërkoni. Ore mos thuaj 20.000 lekë se do vinë në kabinë as top channel thonë na jep drogë me 20.000 lekë. Po mirë, ty masat kanë ta kanë shitur aty 91%. Si? Po është ngritur çmimi. Është ngritur çmimi. Vetë thjesht me informacionet që keti edhe... Për ta bler, kokaina është bërë shumë masive, ti jemi realist. Kjo të pjesa e adoleshenve, unë nuk e besoj. është bërë në administrat, është bërë në showbiz. Në administrat? Po, ka vite. është bërë në showbiz. Unë kam një portal të vogël dhe çdo vit ne nxjerrim qytete më të droguara. Është e çuditshme se në raport me popullsinë, qyteti më i droguar në Thojza në Shqipëri është Gramshi. Si ka mundsi? Sepse provinca, depresioni, izolimi, njerëz të papun, njerëz që s'ka me çfarë merren, jeta sociale zero, domethënë të gjitha këto ndikojnë, sepse ne po ti merr pjesë në formatet e showbizit. Pse e thua këtë për showbizin? Është showbizi është rang ku përdoret më tepër nga kokaina po flasim. Ka në treg edhe droga sintetike si ekstasi, po tregu ende nuk e njeh. Tregu është i prirur tek kokaina dhe ashashi. Ashashi po deli është mode, po detyrojnë po sjellin ashash nga Kanadaja dhe nuk e di. Ky ashash që vjen me post na u zbuluan 2023, kjo është tjetër histori. Domthonë, kalon oqeani dhe e kapi kurieri Taulanti par dia. A kupton tani çfarë bëhet? Mirë, pse merr me Taulantin e se merr me atë shërbimin postar shqiptar që ja ka qenë. Po shërbimin postar shqiptar. Po, pse e kap me policinë? Shërbimi postar. Ora, policinë duha ta mbrojë. Shërbimi postar. Po jo ka kompozitet, më bur. Ti na e bërë nesër do gdhje Shqipëria e pa drogë. Jo, pas ke duar fare. Po jo. Ju po vihni atë. Ndërkohë dëgjoj. Ekot e mia. Po jo më çap. Do vjet. Sa është shmimi sipas te? I kujt? Kokainës. 100.000 lekë të vjetra. 100.000 lekë të vjetra. Po këto ditë ndoshta 120.000. Është rritur këto ditë. Po patjetër sepse është futur në vetë të parë në çfarë zonë është gjendet. Se çdo lagje ka spaçatorët e vet. Çdo lagje. Bledi pjesën më të madhe kalon blok dhe atje pa as ka si në blok ka qenë para 7 me vendodhjen. Nuk jam i bllokut, unë s'më një fare. Unë shkoj më mirë në bibliotekë kombëtare se në blok. Po dëgjoj. Ka shpërndarje nëpërmjet aplikacioneve. E para, e dyta aplikacioneve? Po, domethënë ti numrin e spaçatorit e ke në Signal, në WhatsApp, në Skype e famshëm, më kupton. E para, e dyta, sidomos te studentët, duke pasur pak financa, e ndajnë me njëri tjetrin, shtojnë para. Ka provincat, sidomos provincat e qyteteve turistike janë llaktarisht të droguara. Flas për Sarand, Korç, Shkodër. Shkodra për shembull është vatra heroinës. Sokoli si di këto gjëra. Dhërmiu për shembull gjatë muajve të verës ka namin, por e ka më të rafinuar. Ndërmi ka dalë jashtë mode përdorimi kokainës. Saranda, Korça, Vlora natyrisht, por shqetësuese janë provincat e vogla si Berati nuk mund ta quaj të vogël. Ti çfarë dallon para se shkoj një hapësirë publicitare? Ti çfarë dallon tek një përdorues nga pikpamja e energjisë e le të themi racionalitetit, sa të rësuar. Varësia është katruese, qoftë shëndetësore, mendore dhe financiare. Dhe ky është shqetësimi i madh që kjo shoqëri do ndeshet të 10 vjeçarin e ardhshëm. I shikon në një interval të shkurtër, domethënë nëse e përdorin sa kohë ti dallon dekadencë. Ka një varësi të frikshme, sidomos kokaina, plus edhe është ajo që thatë ju në fillim, ti nuk je in tashmë nëse nuk je pjesë e kësaj trueze. Ndihesh inferior, i larguar, ti nuk ta klikon njëri Instagramin, ti nuk të thret njëri për pushime, detyrimisht që vjen ora 10 e darkës, ke frikë të hapur celularin, sepse e din që njerëzit i kanë shtruar viza dhe janë bërgati për super party. Hapësirë publicitare,
E mbylla me këtë se si është tempulli tani i vlerave, kjo që po përshkruan te Bletmane. Hapësirë publicitare, kthehemi me Nila Hoxhën. E ri e nisi përdorimin e ashashit në shkollë të mesme. I riu tani më e ka kthyer në stil jetese konsumin e lëndës narkotike. Si i thon në gjuhën e rrugës ashashit kur dikush kërkon hashash? Kallo, bar, ka lloj-lloj epitete që mund t'i vënë grupe të caktuara, mund të varet se si mund t'i vënë. Kërp, ka lloj-lloj gjonash. Sa kushton një cigare hashash? 5000 lekë ka shumë nëse një cigare. Si dallon shpërndarësi për dorusin dhe anasjelltas? Nuk ka se ka një gjë konkrete, jam kuptuar, po tash po thuj se gjitha ne gjehet lehtësisht ashashi, nuk është asë vërstyrësia si gjo ke grupe që unë ashtë ku mund pinë, po thysin shdo lagje, 90% ka e gjen lehtësisht ashashin. Sa herë në javë pi ashash? Herë në javë, po pi, po thysin për ditë, po jo një me te prua, më kuptohë nga pak, kuptohë, ka ditë edhe që s'pi, po, po thysin për ditë, po nuk e te prua, një cigare, dy në ti, kajqë. Elionit i adhan cigaren e parë me ashash, kur ishte vetëm 10 vjeqë. 3 vjet më vonë, edhe ai u kthye në një shpërndarës hashashi në kryeqytet. Kur kujton, sa personave mund të kesh shitur drogë në Tiranë? As vetë se di person. Shisha gati 50 qesë në ditë. E ndriti e nisi drogën 16 vjeç. Më pas u rekrutua si shpërndarës në Zvicër, e tani më është kthyer për këtë aktivitet të palishëm në kryeqytet. Aktualisht i riu përdor kokainë dhe krak. Çfarë bëreti tani? Kjo është djegja e kësaj që zim në quhet e pasër dhe kjo është kragu. Kjo që është këtu. I proceduar disa herë si shpërndarës, a jetë dyshime ndaj personave të caktuar në polici, që shpesh si pas ti i bashkëpunojnë me grupet. Shefi ka shumë mundësi për jetën e rrugës. Se më kapë mu dhe me kapjen time, bën grabitjet të kapja ime, deklaron më pak të kapja ime dhe përfiton për vete. Mbaroj kjo insert me përfiton nga kapja ime. Ne na janë bashkuar në lidhje Skype specialisti dhe mjeku nga Londra Adrian Fane. Mirëmbrëma, doktor. Mirëmbrëma. Faleminderit që jemi ne. Altina Aziza gjithashtu e kemi në Skype. Adrian Fane ka qenë i zëshëm në opinionin publik për të shpjeguar si ekspert i fushës shumë elementët të toksikologjisë, të çfarë ndodh në spitale, sidomos nga një vend si Britania e Madhe apo Anglia që tashmë ekspertizën e ka të thelluar për këtë çështje. Herë të suksesshme, ne themi që problemi i madh, por nga ana tjetër kemi shumë vëmendje për të dëgjuar masat, pasojat e gjithçka tjetër. Do të vim tek ju doktor pas pak. Me Altina Azizaj do të diskutoj rastet e rëndësishme që kanë të bëjnë me zinxhirin shtet, mbrojtje, pambrojtje, institucione dhe sa përdoret ligji dhe kompetencat që jep ligji me të drejta dhe të pa aplikuara her pasere dhe të drejta që kanë individët në këtë luftë që ka shoqëria me drogën. Mirëmbrëma, Altin. Mirëmbrëma, Grida. Mirë, kënaqësi që ju kam të dyve. Po e vjoj me Nila Hoxhën si pas momentit të kronikës. Nila, diku ishe me gjupë, diku ishe, sa kot ka marë për ta kryer këtë, le themi, këtë, gjithë këtë rrugëtim, që diku është kërkim, diku është dokumentar, diku është rëfim, diku është... Pjesën e dy ekskluziveve, i pari që i përket pikërisht dhe intervistat e të fundit, që fliste për krakun dhe kokainën, dhe shefat e policisë të inkriminuar si pas ti, është pjesë e ekskluzivit të dy viteve më parë, e tituluar Rini e rrezikuar nga droga. Ndërsa pjesa e hashashit që është filmuar tek Labidari, një nga zonat që konsiderohet si hotspote, të identifikuara gjatë këtij investigimi nga Top Channel, është pjesë sërish një ekskluzivi për përdorimin e drogës. Ndërsa Elioni, që është fëmia i cili tregon se si e nisi hashashin në moshën 10 vjeç, unë ja kam ndryshuar emrin për shkak jo vetëm të moshës, por edhe për shkak sepse fëmia vazhdon të jetë në Institutin e Riedukimit dhe është nën moshë. Ai është kapur së fundmi si një nga shpërndarësit më të mëdhenj të
ekstazis në zonën bregdetare Vlorë, Dhërmi, Saran, basi ai porosiste ekstazi në dark web. Ne kemi ndër vite Top Channel, ne kemi trajtuar sistematikisht fenomenin e përdorimit të drogës dhe un kam një lajm bledi jo të mirë edhe për ju, po fëmijët përdorin kokainë, përgjimi i fundit tregon dhe ekspozon se një adoleshent në përgjime, kur shkon të kshitësi kokainës, i thot, dhe kjo është shkruar në dokument, dhe nuk besoj do ishte fundin që se policia, prokuroria së bashku dhe gjukata në fund do falsifikonin aktet, fëmija thot, dua një 0.2 kokainë. A ishtë në zënës shkolle. Nga dëshmit që unë kam marë, dhe kur tu e kam fjallën për përdorues se cilët kanë kryer edhe krime më pas, njëri ndërta në qytetin e Durrësit, intervistuar 4 vite më parë, ai kreu një grabitje në qytetin e Tiranës, në rrugën e Durrësit, hyri në një dyqan celularësh dhe ishte përdorues. Dhe ai ka pranuar se si në moshë të mitur kishte nisur në sasira të vogla kokainën. Kur them në moshë të mitur, ligji ju e dini që e pranon në përgjegjësi penale. Pra nuk themi 10 vjeç sikurse është rasti i Elionit me identitet të ndryshuar. Jam duke thënë mosha 16 dhe lart. Rasti që ra në përgjime në dosjen e fundit, Tempull, që vërtet tregon një realitet të frikshëm dhe vërtet duhet përgëzuar, sepse tregon realitetin masiv të shpërndarjes së drogës në Shqipëri. Dhe këtu bijem të gjithë bashkë. Rasti i fëmijës ishte kur policia e pranon dhe prokuroria në dosje pranon faktin që kokaina në disa raste konsiderohet kokainë e pastër dhe po kryen një analizë si ka mundësi kaq shumë shpërndarje kokainë e pastër, ndërsa rasti i fëmijës që ka porositur 0.2 sipas tij ishte kokainë e përzier me lëndë medicinale. Pra janë këto anë të dhëna që ne do të pranojmë. Po. Përdoret ose jo kokaina, se mund ta vjojmë edhe si përvojë. Tila, kam këtë pyetje. Ti e gazetare, me reputacionin e njohur tashmë, me gjitha të jam e bindur që publiku shqiptar, sa që shikon që në media prezentohet problemi, thot, shiko, gazetare ka kolaj të kapi, policia ku është? Tani më thuaj këtë realitet. Nëse juve e keni fare thjeshta detektoni, në përvojën tënde, ku është policimin komunitet, se kjo është e rëndësishme, dhe pasat të shkojtë e doktori për pasojat, me njëherë, kësa efektive është ajo që tha Artani, ti e ke prekur, ke të gjuar rëfimet e tyre në vetë të parë, e ke parë dhe fizionomin e një përdorus, si fizionomin e një shpërndarës, si përgjësi shpërndarës e të janë dhe përdorus? Atëherë, përgjësi shpërndarës e të janë dhe përdorues. Ka një realitet tjetër që duhet të pranojmë. Të gjithë përdorusit, edhe në intervistat që unë kam marrë dhe kam realizuar për Top Channel, të gjitha ta shumë rallë, po shumë rallë e pranojnë emrin e shpërndarësit. Shumë rallë ata pranojnë vëndet. Rasti i përdorusit të Krakut ka qenë një nga rastet kun unë kam punuar për disa javë dhe risa e kam bindur. Pse rash në gjurëmët e këti përdorusi shpërndarës? Sepse i monitorova procesin gjysorë. Dhe atyra është në kontakt me personajin dhe mundesh një kohë gjatë për ta bindur që ajtë më tregonte edhe botën e nëndeshme, pra në vitin 2020, se si pas ti edhe oficer policie e letësonin punën e një shpërndarë si droge, por ajtë nuk më tregoj se kush ishte furnizuesi i ti kërësor. Sepse pa dyshim në rase unë do të identifikoja furnizuesin e ti kërësor, ose mes kërësorve, naturisht investigimi do shtrijej në kohë. Dhe kjo ndodh edhe gjatë operacioneve të policisë, apo dhe të prokurorisë. Ata kapen me dozat të vogla, po ndjek një metodë që kryesisht zbatohet në Zvicër, po shmangin telefonat, dhe për këtë arsye është futur roli i bashkëpunëtorit të policisë, që janë kryesisht përdorues droge, që i kanë quar të shpërndarësit, apo mini shpërndarësit, dhe po përpiqen që t'i lënë dozat e drogës, mos të kenë doza në banesë, ose marrin këto janë raste, pra, janë raste në cilat të në referojmë gjithmonë, rasteve që kam monitoruar dhe kam raportuar. Gjithmonë, pra, nuk po flasë për raste detektuara publikisht dhe drogën, e lënë e fshehin, në mënyrë që policia nga një droga mos të zbuloj, në ambjente publike. Ju e ndiqni nga urgjenca në Londër rastin. Ka bërë buj kjo gjëja e re që quhet në përmjet një gazi droge, gazi toksik. E nisim nga kjo, gaz që meret nga një tullumbace. E nisim nga kjo, doktor, që në një mënyrë apo një tjetër,
fatkeqësisht nuk është risi e mirë, është risi e keqe, sipas meje së Paku, por që ka zona, sipas asaj që ne kemi informacion, është që është në Tiranë përdoret, apo në Shqipëri. Fjala për ju. Okej, okay. Unë jam mjek urgjence dhe punoj gati 10 vjet në Mbretërinë e Bashkuar. Në periudhën e fundit, gati 3 vitet e fundit gjatë pandemisë, kam hapur dhe një klinikë private ku shërbej për komunitetin shqiptar. Në shërbimin e urgjences, kemi janë shtuar, po të thuaj se muajt e fundit, rastet e përdorimit të gazit nitritit azotit, që është një gaz që quhet gazi gazmor. Ky lloj gazi ka efekt anësore shumë të mëdha, sidomos në pjesën neurologjike. Flasim këtu edhe në një raport që ka nxjerrë BBC-a nga një studim i 15 neurologëve në Angli, ku flitet për të ndaluar këtë gaz sepse ka efektet anësore dhe pacientët që frekuentojnë shërbimin e urgjencës janë gjithnjë në rritje me simptoma neurologjike. Kur flasim për simptoma neurologjike, unë kam të përpara artikullin e BBC-s, fillon me pacientja, masi kanë përdorur gazin, nuk janë të aftë që të ecin, nuk janë, kanë problemet të marrjes së mendjes, pastaj vazhdojnë me të diella, me edhe ka pasur edhe raste dhe me shenja pseudoepilepsie, me dridhje të trupit. Kjo sepse ky gaz vepron në sistemin nervor qendror dhe duke vepruar në sistemin nervor qendror jep këto shenja. Pastaj arrin me dhimbje koke, të diella dhe simptoma të tjera që quhen alucinacionet, ato kur ti e ndjen veten nuk je më në këtë botë, po je të duket vetja si zog, të duket vetja sikur do fluturosh edhe mund të ndodhen edhe raste fatale doktor, që hidhen. Doktor Adriani, krijon varësi ky gaz? Krijon varësi? Ky gaz nuk krijon varësi, por jep problemet neurologjike dhe pacientët ndjehen keq. Ky është problemi, nuk është se gazi nuk jep varësi. Raste e përdorin një herë dhe nuk kanë këto probleme. E kërkojnë sërish? E kërkojnë sërish sepse ndjehen vetëm të lumtur. Kjo është problemi i këtij gazi. Si gjitha drogat e tjera, pse e përdorin drogën? Jo për të vendosur si. Është dëgjuar kjo gjë re në Tiranë? Po, ka filluar, por gazi për të cilin flet doktori ka ndoshta para 15 vjetësh është përdorur edhe nga stomatologët, para se të shkojë për një procedurë për të mos ndjerë dhimbjet ose për të qenë më i çliruar dhe pastaj filloi bë komercial dhe doli ta në shitje. Por ajo që më shqetëson është doktori jeton në Britani. Doktorun gjatë kohës kur isha në kolegj në Londër, mbaj mend debatet e shumta se në javë shiteshin 2 milion tableta ekstasi në Britani, për një vend me popullsi 65 milion banor. Dhe sot Britania është bërë, siç e tha Sokoli, një nga lokomotivat e përdoruesve të drogës në masë. Tani jemi koshien, doktori e di shumë mirë që njerëzimi ka dalë nga pandemia, kemi luftën në Ukrainë, rritjen e çmimeve, do analizojmë dhe pjesën psikologjike. Nuk e merr njëri drogën për të qenë i gëzuar, thua. Ka shumë arsye përdorimi i drogës. Doktor, po e pyesja për DNA-n që kemi për ambientin shqiptar. E kuptoj. Gazi është gaz medikal, nuk është gaz rekreativ. Ne këtë gaz e përdorim në spital, e përdorim të përzier me oksigjen, dhe japin nën kontrolin mjekësor, sidomos pacienti duhet të jetë i monitorizuar. Flasim për pacientë të rritur, por edhe për fëmijët. Dhe te fëmijët jemi shumë të kujdesshëm sepse mund të japin humbjen e vetëdijes të diella dhe pacienti duke diell mund të bllokohet në rrugë të frymarrjes. Kjo gjë bëhet gjithnjë nën kontrollin e mjekut dhe nën monitorimin e një mjeku, një infermieri dhe një sanitari që tjenë gjithnjë të gatshëm aty. Britania, problemet e ekstazis janë problemet tjera. Tani, duke folur për këtë gaz, që unë, kur erdha në Shqipëri, e vura re që është në shitje të lirë. Si është në shitje të lirë? Po, ishte e shkruajtur në rrugë, shisha bar and balons. Çdo me thënë kjo. Kjo është reklam në rrugë. Gaz nuk është ndaluar nga autoritetet ndërkombëtare dhe të hy në pjesën e drograve që të njifet si drogë. Dhe kjo ndoshta është arsyeja që ky shitet në treg të lirë, pavarësisht se kryesisht përdoret më tepër në kokteilet ose në pijet që përdorin koktejl, të jep efekt gazmor, ashtu si tha dhe doktori, për 3-4 minuta, dhe kjo është arsyeja që ndoshta dhe policia nuk vepron dot në të gjithë rastet kur shitet. Ky shitet në gjendje të lirë aktualisht, në të gjithë vendet, është njësoj si heliumi, ky gaz dhe përdoret ndoshta edhe te tullumbacet edhe të gjithë mënyrat që përdorin ia. Nuk ka një ligj. Pra kjo është arsyeja që ndoshta policia zndërhyn dot që të bëjë të mundur ndalimin e kësaj substance
lënë qartësimi. Doktor, duhet të ndalohet si veprohet në pjesën tjetër të botës perëndimore? Atëherë, në Britaninë e Madhe është një projekt ligj që është në shqyrtim dhe për ta ndaluar të gazet për ta konsideruar drogë. Është një debat në parlament, mund ta shikoni edhe tek siti i BBC-s dhe aty flitet që do ta ndalojmë të gaz, duhet brenda fundit të vitit do dalë ligji për ta ndaluar të gaz. Mm-hmm. E di që në Shqipëri nuk ka një ligj që e ndalon, por nuk ka dhe një ligj që e lejon të përdorim gazi, sepse gazi është një gaz medikal dhe gazi medikal përdoret në qendrat spitalore. Çdo gjë që nuk është ndaluar është të lejuar për sa i përket kësaj. A i thotë, dërsa s'ke një ligj të ndalosh, si mund të mos më lejosh mua të tregtoj, kur ai ndoshta hyn në mënyrë të fabrikuar në të gjithë doganat e shteteve dhe në komplet veprimtarinë tregtare që zhvillon. Doktor, qartësojeni se ka shumë vlerë kjo. Nëse nuk ka lejim, thotë doktori. Që do të thotë, por s'ka ndalim. Ti shikon një medikament, nuk ka ndalim. S'ka ndalim. Ai është një gaz që përdoret edhe siç tha doktori në gjatë operacioneve që kryejn, dentistët në operacionet që përdoret narkoza dhe kjo është arsyeja që po, doktor, doja jap ju pastaj të bëj pyetjen. Jo, ishte fjala ime ashtu. Është një gaz që është një gaz mjekësor. Është për përdorim mjekësor, nëse shikon gjithë literaturën. Ka një motiv, domethënë, faktikisht është mjekësor, mund ta ndalosh të doktorit, këtu është ideja. Më falni për ndryrë. Po pra, derisa nuk ka një ligj që ndalon, nuk ka dhe asnjë ligj që lejon. Por Ministria e Shëndetësisë thotë që ti do përdorësh një antibiotik dhe antibiotikun do ta blesh në farmaci. Do përdorësh një medikament dhe medikamentin do ta blesh në farmaci, nuk do ta blesh aty ku shiten cigaret apo në lokal. Është një soi gjë. Ky është mendimi im si mjet, pastaj doktor, meqense i fush edhe një soi si Shqipëria, Tirana 91-shit, droga e parë e cila filloi të përdorej masivisht ishte morfina. Pra ata pak përdorues fillojnë ta vidhin nga spitalet ose nga farmacitë, mirëpo legjislacion që të ndalonte nuk kishte. Kjo me historina kujton dhe pijet energjike. Ju jeni ke një qenë deputete dhe tani vonë Shqipëria ka sjell në fuqi ligje që ndalojnë pijet energjike te minorenët. Kështu që edhe kjo do atë procesin e vet, kështu që deri në 10 orë le të mallosen mirë, pastaj do fillojë janar legjislacioni i ri. Problemi është që përdorin të miturit, që ta theksojmë këtë moment. Me fal. Fëmijë të cilët po përdorin balon, mund të ndryhni dhe mama në 10 orë. Nuk kemi duke fol për të rritur. Unë jam me Anila, në qofë se një mitur, një fëmijë 14-15 vjeç shkon në një park dhe përdor këtë lloj gazi, dhe ndjen veten haj, por pasi ndjen veten haj, fillojnë alucinacionet. Ky fëmijë mund të jetë parti në katin e 5 në shtëpi me shokët, del në penxhere dhe hidhet në penxherja, kur bie në tokë thonë u hodh se deshte të bliste veten. Po të kalojnë të rastet ekstreme. Unë nuk po shikoj një që i dhemin këmët, i dhem koka, se dakord do i kaloj e din çfarë medikamentesh duhet i japim në këto raste. Por në qofë se kur do të bëhet ligji, kur fillojnë rastet ekstreme, kur dikush të humbi jetën, atëherë do zgjojmë gjithë, do themi, po atëherë pastaj. Do të thotë, ngritur si alarm? Që duhet ketë një kuadër ligjor për këtë? Pa tjetër, edhe kjo është ngritur në të gjithë institucionet tona si shqetësim, por që pa tjetër duhet ja bëjmë prezent parlamentin në përmjet Ministrisë Brëndshme që të vendoset ndalimi i saj. Kjo duhet të vijë nga organizma ndërkombëtar, mendoj, pasi është një çështje më e madhe se shoqëria jonë, kur të gjithë konventat që janë të përmbledhura për lëndët psikotrope dhe lëndët narkotike, duhet ta vendosin edhe këtë si lëndë të ndaluar që ka të bëjë direkt me lëndët psikotrope apo narkotike dhe të jetë papërdorshme në konsum të gjerë apo të lirshëm për popullatë. Doktor, sa është masa që e përdorin në parti në Britani? Por një me lejnë një senkon. Mbas denoncimi dhe trajtimi që ne patëm në edicionin e lajmeve, unë rash në kontakt me doktorin, sepse doktori dhe alarmin pranë Ministrisë së Shëndetësisë për këtë çështje. Ndërkohë që po e ndiqja historinë për shkak të denoncimit të një nëne, e cila gjeti në aparatin e fëmijës së vetë të mitur, filmime se si djali i saj së bashku me bashkëmoshatarët nën moshë kishin filmuar konsumin në një lokal në blok, në afërsi të një shkolle. Edhe teksa po ndiqja historinë në tentativë për t'i bindur, por fëmijët ishin të mitur dhe ata nuk pranuan, ne ishim duke ndjekur teknikat e tjera në mënyrë që të intervenonim në lokalin në fjalë për të filmuar këto momente, dhe më bie në dorë alarmi i doktorit
i cili njofton ministren e shëndetësisë për fenomenin mbasi e kishte konstatuar gjatë një vizite nga Anglia në Shqipëri dhe në këtë moment ne dhamë alarmin. Menjëherë mbas denoncimit që është kryer javën e kaluar në edicionin e lajmeve në Top Channel e më pas edhe në emisionin e gazetares dhe kolegës Xhokaxhi, Ministria e Brendshme së bashku me Policinë e Shtetit sipas burimeve që un kam dhe kontakteve që kam patur me disa zyrtar dhe jo zyrtar që merren me këtë çështje, ata më kanë pranuar që po përgatisin një udhëzim, sepse çdo lëndë e cila krijon varësi apo përdoret nga të miturit që më pas sjell situata halisë, ata po përgatisin një udhëzim për të bllokuar përdorimin e balonës në lokale, sepse ka një konvent të Kombeve të Bashkuara që urdhëron dhe kërkon bllokimin e këtyre lëndëve. Do pyes Altinin për konventon edhe për mënyrën si hartohen strategjitë e mbrojtjes. Po, me një kolegun, problemi qëndron që hapësira për të goditur, le ta iniciojmë këtu domethënë. Shitje kontrabande ose e paligjshme e materialeve mjekësore domethënë. Mbase s'ka nevojë fare. Atë që baza ligjore do gjendet edhe për ta. Jo, dakor, po flas tani që është hapësira domethënë një në momentin që kemi një atakim i tillë domethënë edhe mund të bëhet. Thjesht tani më lindni si mendim. Nëse ajo është klasifikuar preparat mjekësor, personat pa autorizuar që nuk janë sa farmaci, për sa kohë që të në dyqan, s'është farmaci. Moment mund shitet edhe mund të dyqanit të Lumbaceve që i ngrem në ajër. Kjo që ajo është një mall që gjendet në treg të lirë. Ja, thotë jetë një vullnet politik në këtë mes. Edhe ne duhet ta falenderojmë doktorin për gjatë gjithë kohës që e dha këtë mesazh. Sepse ka qenë shqetësime të tjera të tjera. Ja siç e tha, ka një udhëzim direkt, ja do bllokohet. Ja që do të thotë që ndonjëherë vullnetet politike kanë të bëjnë gjithmonë në këtë shumë në çdo vullnet i cili vendoset përballë një presioni, sidomos aty mediatik, pa diskutim që reagon. Doktor Adrian Fanti qëndron me ne, do të kthehemi Altin Aziza dhe e vijojmë përsëri, jeni të lirë të secili të bëj ndërhyrjen e vet se kjo është çështje faktesh dhe në fakt her pas here mund të iniciojmë edhe le të themi iniciativa ligjore nga këtu, hapësirë publicitare kthehemi me Altinën. Nërko ka reagime që vinë mesaje nga më të ndryshme që të regojnë rastet e veta. Doktor, edhe një tjetër, letë themi, përshkrim tuajnë kur keni ardhur në Shqipëri dhe të tërën, jo vetëm saj përket gazit. Atere, naturisht në vura re, kur erdha në maj në Shqipëri, si vjetë edhe vura re këto lokale që shisnin balon e në Shishabar, edhe e bëni reklam si diçka mëse normale. Natyrisht është normale për ta që e shisnin, sepse nuk e din çfarë është. Problemi i gazit është dhe i drograve të tjera, se të gjitha këto substanca japin euforinë në fillim dhe nga euforia pasaj fillon ajo që quhet depresioni. Depresioni është një plagë shumë e madhe e viteve të fundit, sidomos e pas pandemisë, por mos i vëm fajin vetëm pandemisë. Unë në klinikën time ndjek komunitetin shqiptar në përgjithësi dhe kam bënë një rritje eksponenciale të cëmurve me depresion, flasë për moshën nga 18 deri në moshën 26-30 vjeç. 60% e këtyre pacientëve vuajnë nga depresioni dhe pranojnë që kam përdorur marijuanën, ose hashasin, si e quhni ju, dhe pjesën e fundit është përdoruesit e gazit. E kam përdorur gazin në mënyrë të vazhdushme, dhe kam filluar me alucinacione, me tentativa vrasje vetesh, me probleme të ndryshme neurologjike, periferike ose qëndrore. Problemi tjetër i drogave është ajo që tash do të përpara është depresioni, sidomos te perin. Është një studim që është i njoftur, nëse një fëmijë 14 vjeç deri në 20 vjeç përdor hashashin, hashashi dëmton rënd sistemin nervor qëndror sepse nuk është formuar truri akoma te ta fëmijë, te ta njerëz. Dhe ulet serotonina në gjakë. Duke ulur serotonina në gjakë fillon ajo në që e prodhon truri, fillon depresioni. Duke filluar depresioni, ne kemi një brez të ri që u vuan nga depresioni. E dim që Anglia është një shtetë që depresioni është në kufirin maksimal, sepse është mënyra jetesës e tiju, është jeta e tiju në Angli që shumë njerës kanë depresion, si shqiptar, si angles. Edhe komunitetit shqiptar ka hyrë në atë statistikën e depresionit në Angli. Por, një pjesë e mirë, 60% e pacientëve të mirë, kam përdorur narkotikë. Plasë për hashashin, plasë për gazin, plasë edhe për kokainën. Shqiptar? Është një problem shumë... Pacientëve shqiptar?
Po flas për pacientët shqiptar, sepse unë ndjek pacientët shqiptar kryesisht në klinikën time. Kurse në spital ne shohim më shumë pacientë që vijnë me probleme akute, jo me probleme kronike. Problemet akute mbas përdorimit të drogës, mbas kokainës, e vijnë çfarë janë është infarkti, arresti kardiak dhe më vonë janë në antidepresioni, paniku, njerëz vijnë me panik atak dhe pyetja e parë kur janë në mosha të reja me panik atak është a ke përdorur në një lloj droge dhe shumica e këtyre pacientëve si në spital, po flas për spitalin këtë rast, kanë përdorur drogë, kanë përdorur kokainën, kanë përdorur hashashin dhe pjesën e fundit janë pacientët që kanë përdorur gazin, sepse gazi është rritur vitin e fundit në Angli. Pra, doktor, ajo që po i themi shoqërisë dhe opinionit publik është që ky relativizim i tipit, hama se një cigare hashashësh, hama se s'është asnjë gjë, gjithë e pinë hashashin, gjë e parë që duhet të ndërgjegjësohen është që shkakton si pasojë të parë depresionin, i cili bëhet shkak i parë për të vazhduar varësinë e drograve të rënda të tjera. Pra nuk mund të relativizohet se gjithë në gjimnaze pinë hashashin, megjithëse këtu mund të kemë edhe kundërshtim ndaj kësaj. Tani, ajo fillohet... Sidomos prej moshës, thoni ju. Po, fillohet me gazin, vazhdon me hashashin, kalon të kokaina dhe pastaj nuk e di se çfarë, dhe vazhdojnë dhe me ekstazin, që është një tjetër plagë e madhe që i jep probleme të rënda. Altin, po dëgjon me shumë seriozitet dhe u seriozove gjithmonë më tepër edhe nuk e relativizuam dot ironinë e problemit deri tani. Kemi bisëduar bashkë shumë herë dhe kemi parë se si në fakt rehabilitimi, ndjekja, ajo që është, le të themi, rikthimi në jetë normale, është thuajse mision i pamundur. Është apo s'është? Unë nuk mendoj që çdo gjë është e pamundur, por sigurisht një ekspozim të kohë i gjatë i adoleshentëve, i fëmijëve, i të rinjve në përdorimin e substancave të ndryshme, pa diskutim e bën gjithmonë më të vështirë rehabilitimin. E dyta që ka rëndësi, dhe që ne në Shqipëri nuk flasim mjaftueshëm për këtë gjë, është fakti që sot ne kemi prindër cilët lindin fëmijë duke mos ditur se çfarë pasojë shkakton përdorimin e drogës, kur nëna është shtatzane dhe se si se çfarë pasojë që kalon fëmijës nëse vazhdon të përdoruesi gjatë shtatzanisë. Do thënë kemi një do thosha vazhdojmë të kemi mungesë theksuar të informacionit për sa i përket drogave. Unë si individ në fakt prirem pak tek qasje liberale përkundrejt drogave, por gjithmonë dhe këtu dua të mbase të bëj një shtesë tek diskutime. Drogat duhet jenë të ndaluara për fëmijët deri në moshën 18 vjeç, qoftë edhe gazi, më thënë që apo shisha, apo dhe shumë, le themi, nga këto që na duke neve normale në jetën tonë përditshme, përse nuk u flas për drogat e rënda. Përfshi edhe hashashin, që në fakt qeveria vendosi ta legalizoj të paktën për përdorim mjekësor. Ajo që unë shikoj me shqetësim është që ne kemi mungesë të edukimit, arsimimit dhe të informacionit, që në fakt doktori shqiptar po që është në Britani e shpjegoi shumë mirë. Pra, këto pasoja që prindrit duhet t'ia shpjegojnë fëmijës që... Ma thuaj, shkurt, Altin, çfarë shpjegohet në shkollën shqiptare? Në fillore dhe në gjimnaz, çfarë shpjegohet? Çfarë përmban teksti? Unë nuk besoj që në fillore shpjegohet diçka ka lidhje me droga. Nuk e besoj. Po në gjimnaz? Në gjimnaze unë di që duhet biseduar, me gjitha të, më thënë dhe kur themi duhet biseduar, dhe ka shumë çështje për cilat duhet biseduar, por nga informacioni që kam është që lëndë të tila përgjithsisht trajtohen si kur tjenë, më thënë, më shumë si pushim, po bëm një dorë muhabet në klasë, se sa një proces morë, mësimi, shkëmbimi, dialogu, etj. Unë nuk harroj një gjë, më thënë, kemi qënë me gjimnazistë para 2-3 vjetës, më të gaboj, para Covidit, me gjimnazistët ndër më profesorët në Tiranë, më thënë, viti 3 dhe 4, dhe në gjarjet e Petronini, që mua më duket absurde, për që ishte e vërtet, mësuesja e edukatës seksuale, që në parim dhe diskutoj të gjitha qështjet, përfshirë drogën e tjerë,
e kishe ndar klasën gjysmë për gjysmë, kishe thënë vajzave sot ju keni pushim, se do diskutojmë për çfarë që kanë të bëjnë me djemt, dhe javës së kishe mbajtur vajzat për çfarë që kanë bënë me vajzat për edukimin seksual të vajzave dhe djemve, le të themi. Kështu që, më thënë, kur ke absurditete të lidhura me mentalitetin e ndryshkur, me gjitha të thosha aspektet më negative që ne si njerëz, ose paragjykimet që ne si njerëz kemi, në një shkollë në qendër të Tiranës, që konsiderohet një gjimnazi avancuar, liberale dhe tjerë, me ndo të anit, më thënë, se çfarë ndodh në orë të tilla në një zonë rurale, ose në një zonë periferike, e të tjerë tjerë. Unë kam parë tekstet e informimit, Altin. Provinca është më perverse se ato. Mos e qallin provincën. Tutë kjo gjëja nëse vlen për ta dëgjuar jam te pleti. Provinca është më perverse, mos e qallin provincën Altin, po më bëri përshtypje ajo ndalesa që the drogra duhet të ndalojnë për fëmijë 18 vjeç. Altin ti jeton në Tiranë dhe ke parë që edhe kalamaj të vegjël shesin cigare, apo jo? Ligji ndalon tymosjen e cigareve në 18 vjeç, apo jo? E para, e dyta, mos haroj që gjeneratat kanë ndryshuar. Nëse babai jo dhe babaim kur na lini ne, mëkati më i madh ishte se kishim pirë dy dopë jo raki. Një baba tani vlla e ka provuar drogën. Një baba, një prindë di çfarë është kokaina, hashashi. Pra, mos flisni kështu mbyllur aty të rrethuar nga tabut dhe tani hajde tani bëjmë çik moral në televizor që na dëgjojnë njerëzit, ndërkohë që njerëzit edhe mund të mërziten nga kjo rutinë. Tani çdo gjenerat, çdo mosh, çdo epokë ka drograt e veta. Ne kur ishim në kolegj na thoshin, më thuaj çfarë muzikë dëgjon, të them çfarë droge përdor. Dhe doktorin njëkohësisht që dëgjova ishte shumë parimor. Doktori jeton në Londër. Kush? R&B. Çfarë droge përdor? Këto janë hashashi. Metali është tek drograt e forta. Po Beatlesa, çfarë droge kishin? Beatlesat ishin tek kokaina. Po jo, më erdhi çudi me doktorin. Doktori jeton në Londër, në ACDC nuk pinin drog fare, thotë. Po fare, vetëm fruta dhe perime. Doktor, ti jeton në Londër dhe tani mos i bëjmë qefin komunitetit, se komuniteti shqiptar është i nderuar, por ka syresh në komunitetin shqiptar që janë trafikantë të njohur të kokainës. Doktor, ne dim kush e bën ligjin në tregun e kokainës në Britani, apo jo? Tani, si çka shitës, ka dhe përdorus. Dhe ky numër rritet në progresivisht, sepse kërkon të aprovojnë, dhe aftësia atyre është që deri këtu, po, e provova, kjo s'është për mua, dhe nuk bijem peng, nuk kryojem varësi. Dhe ligjërimi në publik sonde është jo vetëm parimor, por edhe nxirës, që t'je mi realist. Do më në këtë vënd, si qka përdorus droge, si qka edhe në zënës që mësojnë mirë, si qka dhe se keni palestrat të mbushur plotë, unë s'kam parë në i debat për palestrat, në asi televizion. Po vetëm kjo anë Maja Icebergu që nëzijeni sa më shumë. Tani e para, e dyta, e kam dhe me policinë. Tregoj rasin e festivaleve që bëjnë anglezët në jug, gjë që është shumë e mirë, kishim rasin qeshor policia e Himarës në arrestoj një angles sepse ishte drogë dhe kur interesova problemi ishte që i kishte hyrë në piesë policit sepse polici kishte spaçatorët e vetë. Jo Durrësi, jo. Po flasim për policinë poshtë. Dhe më e keqja të qia është, në mes të një festival të muzikës house, ti arreston një njeri pse shet ekstazi, është absurde. Është një soj grida. Ajo është një drogë ndaluar ekstazia. Policia që na bën aksione, në mes të aktit seksual, arrestojnë dikë me brek në përkëmb se po kryen prostitucioni, futen brënda te moteli. O shok dhe shoqe, një vend turistik si Shqipëria nuk e eviton dot, e thash dhe njerë. Qëfar do bëjnë turista? Do rinë dy javë në Butrim, të flasin për Enen, do malosen, do bëjnë plazh, do flirtojnë, do bëjnë seks, do plazh, ushqim të mirë. Pra turizmi në përgjithësi kështu është, ne nuk kemi një vend që ofrojmë dy javë turizëm kulturor dhe themi anglezëve, hikni tani dhe mos aprovoni më drogra. Sa festivalet e muzikës house dhe techno keni në Shqipëri? Para një javë mbyll festivalit në Kala e Bashkëtovës. Hikni një shikoni çfarë bëhet.
E keni parë çfarë bëhet, shefi? Ja po e thotë. Sot i Gjermani thotë që gjithë ata që janë në syze, të gjitha këto raste që janë goditur edhe një tjetër kolegë që janë me drogë. Jo, policia duhet ta mbylli një sy. Policia duhet ta mbylli një sy, lutem. Në vim të kësaj të duhet ta mbylli një sy policia. Në këto festivale droga përdoret masivisht, që ti jemi kështu korrekt. Moval Grida, u ka ardhur ndonjë lajm nga Ibiza se nga Mykonos, kapet shqiptari se kishte një sasi në xhep. Praktikisht nuk duhet ngacmuar me pushime, thua. Kur zoti Zoti Tahiri ka qenë ministër brendshëm, kam pasur një bisedë, kam thënë, o zotri, mbyllej një sy, mos arrestoj një përdorus droge, mos zotri, se e trëm dhe turizmin, po edhe mos besimin të publiku. Kalon ma unja me në durës, jo në kontë të ndese, ti e sinqerisht kam respekt se të kam ndjekur në distancë, po para 5-6 vjetë kalontem sa doli Barsaleta, po e fshehin bananet posh kokainës. Se ishte raporti mjafti madhë. Pra, areso ato ma unë, e lëre këtë... Të dhe jabë doktorit pas sartanit? Atëre, gjëja që më ka për shumë përshtype, shumë e dukshme në fakt, edhe gjatë intervistave televizive në për këto festivalet, asyzet nuk e egjin sepse nuk përbalojnë do dritën, sepse janë në efektin e droga. Është vërtet që droga shitet masivisht në për këto festivale, dhe më thonë. Shitet më pa fund shitet. Ashi, këthejemi edhe pak sekonda këtë operacioni se duket se glorifikuam shumë. Të shi operacioni ishte shumë i mirë dhe ishala bëhen në njën dy javë. Faktikisht, krasë etimit horizontal dushin bërë dhe etime vertikale. Unë nuk jam partizani asaj atyre arestimeve me ato pak doza dhe të nërpritet të etimi, kjo në fakt del për te policist, duhet ndoshta një strukturë më organizuar polici, gjukat, përgori, unë jam lieshin gjithet lirë, liri e kontroluar, të gjeshin kokët e tjera e tjera, po gjithësësi, si operacion, unë e vlerësoj, dhe më thonë, nuk jam kja pjesë që në zi, absolutisht nuk kam asë për servilizm politik, asë për që tjetër, dhe më thonë. Dhe lieshin gjithet lirë dhe tishte një liri e kontroluar për të kapër më shumë? Ne kemi mendime të ndryshme në këtë aspekt, për mua jo. Pasi ata prap njësër do jenë shqitësit e radhës, pran shkollave, pran kujdo. Pra ata do e vazhdonin aktivitetin e tyre. Në jetim të lirë. Pa tjetër, ata do e vazhdonin aktivitetin e tyre në drejtim shqitjes lëndve narkotike. Dhe kjo nuk i shërbende, do shkoni në burgë, jetimi kontroluar, jetimi vazhdojnë dhe sot, jetimi vazhdojnë dhe sot. Kjo s'do të thotë se ne nuk do vazhdojmë dhe më tutje me personat që e shesin, kemi kryuar indicjet dhe prova tona dhe për ata, dhe kjo të vazhdoj dhe në fazat e mvoshme. Nuk është se do ndalë e këtu. Përsa i përket dhe ati... Për gjithje vertikale, pra me numërët e shpërndarës vë tjera, sepse sa dohet kujdesim tjene ata numërët e i kane për celular. Përsa i përket lëndve narkotike që janë godit këtë verë, kemi dhe ekstazit, që janë rrisin doshtë në Shqipëri, janë vërtet këta turistë anglesë që i kanë futur, për kjo s'do thotë se pa tjetër shdoj gjithë duhet jetë liberalit deri sa nuk është të lejuar. Jo, unë jam kundra liberalizmi drogës, janë teoritë. Janë sekuestruar ekstazi, MDMA, që njifet si ekstazia që përdoret në përparte, dhe kjo nuk... Droga sintetike. Po, prapo. Zotë Itaj, më falë, sa përdorues ka përsi qytetit Durrësit? Ju mulloni një qytet i cili është qytet, por duke qenë se është vëndi, nga ku, si për se tha Bledi, kanë hyrë nga rkesat konsiderushme kokaine. Sa mund tjetë apërsisht? Ka përdorus të shumë. Nuk mund të them që mosha mesatari që ne i kemi të evidentuar varion nga 16 vjetës deri edhe në 67 vjetës. Cila shkolla më problematike? Në 67 vjetës. Me qenë se përna ndjekin qytetarë të Durrësit, shkolla më problematike? Nuk është për të thënë shkolla më problematike që ta bëjmë pis në atë sens, por tani Ministria Brëndshme ka paraqitur paketën e re të sigurisë dhe të ruajtjes në përshkolla. Kjo paketë e re është rrirë që mos të rrirë vetëm brënda ti murit rrethus të shkollës, por që të vazhdoj edhe mëtej, kur një perimetër në via i rrëve... Në kanë afruar shtesë në personel inderon? 50 metra... Shtesë personel në kanë afruar për të pjesë? Do të themë. Në 50 metra në via irore ne do të veprojmë për gjatë ti teritorit shkollës, por kjo vete edhe më tej kur të vendosin me institucionet e bashkis, me institucionet e arsimit që operojnë lokalet afer, duke shqitur edhe lëndët e jashtëligjshme, por njëkohësisht duke shqitur edhe pjeta alkoholike duanit, të bëjmë të mundur që këto fenomene të ndalojmë në afërsit të shkollare. Qa kuptuat të nga operacioni fundi? Dhe kësiguri që ka bashkëpunim me forësat e policisë, kur është ka kërësisht impresionë, kërësisht. Po, po, po. E jotja, si, qëndrim. Ma thuaj me po dhe jo. Shdo mos të rekon që polici prind mësus. Bëhet funksional. Bëhet funksional. Aktualisht sot, që ndodhë kjo që ndodhë, që shpërndajet kudo. Kjo aksion ka goditur psikologikisht shumë... Psikologikisht, por konkretisht?
edhe ka trembur, derisa u rit çmimi e thamë se është trembur, më kupton. Doktor, po që... do të kthehem me ty, do t'ju jap edhe për përgjigjen tjetër, edhe për të vijuar paksa një qartësim eksperti dhe mjeku. Nga çmimi që bëri Bledi ishte i tipit që, ore, nuk ndalohet dot duke u ndaluar. Ndalohet duke u informuar dhe ndoshta edhe duke u provuar, por jo duke i thonë që s'ka, nuk përdoret, është ndaluar. Shkojmë në hapësirë publicitare, do më thuash disa nga masat, le të themi, parandaluse, përveç se do diskutojmë për tjera. Hapësirë publicitare. Jemi në pjesën e fundit, mbyllëse të Top Story-t për këtë çështje shumë të rëndësishme. Zoti Hita, kam dy pyetje, edhe informuese, edhe ndërgjegjësuese. Ku shkojnë urgjencat e spitaleve, që shkojnë me pasojat e drogës? Si është zinxhiri raportues? Do me thonë, si ndërtohet regjistri i përdoruesve, i atyre që e kanë pësuar, si vjen ndër të policia, në të vërtet sa transparent është, mjeku e regjistron, pastaj lajmëron kë, si është ky zinxhiri? Do me thonë, vjen një 18 vjeçar, vjen një 20 vjeçar në dyert e urgjencës, si raportohet? Ata normalisht kur vinë në dyert e urgjencës, kur ka dëmtime të rënda, kryesisht lajmërojnë policinë, kur vete drejt fatalitetit të jetës, apo ka vërtet gjendje të përkeqësuar shëndetësore. Çfarë futet lajmërojnë... si kategori? Pra ju kur merrni informacion? Ne marrim informacion në rastet kur shtetasit që drejtohen pranë urgjencave spitalore janë në gjendje shumë të rëndë. Në rastet e tjera, ndoshta mjekët... Pra rrezikojnë jetën, thonë. Rrezikojnë jetën. Në rastet nuk rrezikojnë jetën, juve nuk ju vjen një tregus që këtu kemi përdorues droge. Po, të plot ose informacion që ky është një... Gjë e parë. Tjetra, gjë përsëri pyetje, krejtësisht nga jashtë. Një qytetar thot, shikoj 20 vjeçar me makina luksoze. 100.000 euro makina, 100 ca mijë euro makina. I kemi komshi, janë të rinj fare, s'kan punuar një ditë, ka një apartament luksos në zonat shtrenjta. Tani ne i shohim për ditë si qytetar, nga ata që lëvizin me makina, që na bëjnë karshëllëk në rrugë, që kanë pasuri të tilla. Ka që vështirë është që thuash, ore, ku e ke sot të ardhurën dhe burimin një djalë i ri apo një i ri apo një re që ka të tilla të ardhura luksi që kuptohet që nuk vin nga puna. Pse është kaq e vështirë për t'i detektuar? Ky është një debat që ka kohë që është krijuar si në rrethin mediatik edhe tek ne si polici, por është nuk është gjetur hapësira ligjore deri në përfundim që ne të hecim tutje tek këta persona për të bërë sekuestrimin e mjetit. Po spati një procedim penal të filluar që pra më parë. Pra ju nuk u ndalonin thonë asgjë. Ne kemi ndaluar. Kemi thënë ku e ke gjetë makinën, ai ka pas një burim të justifikuar, pasi në emër të mjetit është një person tjetër që ai mund ta justifikoj pasurinë dhe këta janë vetëm përdorues të rastit ose e kanë marrë me qira në shumë raste ose ja kanë marrë një njeriu të tyre dhe duket ndoshta që policia nuk vepron dhe nuk operon për të gjithë personat. Ka nevojë për rregullim ligjor sepse kur rasti është i dukshëm. Patjetër që ka nevojë për rregullim ligjor, pasi dikush nga jashtë e sjell makinën, e lë këtu, ai e mban akoma në emër të vet dhe këtu e përdor X person tjetër që në sy tan duket që ai mund të jetë më i pasuri, ai është personi që na bën karshillëk të gjithëve dhe na vën në pozitë të vështirë dhe neve me komunitetin, edhe ndoshta nga ana ligjore ne kemi më të vështirë të operojmë dhe të veprojmë. Nga pikpamja financiare, një tjetër ekspertizë më thotë që 233 në para burgim të kapur suksesshëm nga operacioni, 26 euro në ditë shpenzon shteti, rreth 6058 euro në ditë për të mbajtur ata në para burgim. Është një kosto pa diskutim. Patjetër. Çfarë përfitojmë? Çfarë kemi ndaluar nga ana? Ti lëm këta persona të shesin jo, akoma. Nuk i lëm fare se edhe mos ti fusim, mos ti penalizojmë për këtë. Diskutimi është çfarë kemi ndaluar. Juve si e masni përveç pjesës së ndalesës së tyre, ka një rentabilitet ekonomik se në fund fare këto të gjitha janë fije ekonomike. Unë jam ekonomist që t'i jap përgjigje si për këtë. Si unë jam ekonomist t'i jap përgjigje për këtë pyetje. Ne veprojmë mbas provave ligjore. Të gjitha aktet janë të miratuara nga prokuroria, janë miratuar dhe zhvendën verdikti gjyqësor për masat që janë zhvilluar deri tani. Gjej rastin falenderoj dhe prokurorët që kanë hequr udhëhequr hetimet në këto raste, pasi vërtet kanë qenë në lartësinë e durë, ndoshta edhe muaj gusht ku ata duhet të ishin me pushime, u gjendëm pranë
nesh në këto hetime dhe bëm të mundur finalizimin e këtij operacioni. Okay, jam në minutat e fundit, duhet t'i bëja këtë pyetje flash. Altin, 30 sekonda për ty, për doktorin gjithashtu dhe ta kaloj në studio për le të themi qëndrimet finale. Nuk dëgjohet? Po thosha kisha një pyetje për policinë. Gjëra që më përshtypje që brenda një javë arrestohen 200 e disa persona dhe ndërkohë deri përpara një javë, dy javësh asnjëri nuk arrestosha. Do të thënë çfarë ndryshoi në këtë dy javë? Thjesht kjo është e vërtetë. Ndryshimi i ministrit të brendshëm dhe në po në këtë aspekt a beson policia që ka përfshirje të politikanëve në shpërndarjen e drogave në shkollë, një sistem të organizuar mbase edhe në nivel kombëtar në Shqipëri? Kjo e fundit s'më takon ndoshta mua si përgjigje, por deri tani nga hetimet nuk ka dalë që të ketë politikanë të përfshirë, kurse për sa i përket pyetjes së parë, policia nuk vepron vetëm një ditë dhe vepron me këto aksionet e mëdha, ndoshta ky aksion u kompozua në këtë mënyrë që të gjithë qarqet e policisë, drejtoritë e policisë të ishin në veprim dhe të veproni në një ditë për të dhënë këtë efekt që ka dhënë ky operacion policor. Dhe kjo është arsyeja. Doktor Adriani, pak sekonda për ty. Pak sekonda, jam pak, po. E di. Tani, desha ti thashe Bledit që unë jetoj në Londër, po dëgjoj muzikë Savage Garden e ABBA. Do më thënë pas kanë gjelë në kone ashures. Kurse, për të sensibilizuar opinionin publik, dakord, mund të themi që kemi probleme të ndryshme neurologjike, probleme të tjera, por një nga problemet neurologjike, dhe unë të po e marrë nga artikulli që kam bërë neurologët tanë, nuk desha ta thoshe, po e themë në fund, problemet kryesore që janë është problemet e disfunksionit erektil, e kuptoni çfarë është, do të thënë humbet mashkullu e atërfuqinë e ti mashkullore, duke përdorur gazin, flasim për gazin në këtë moment, dhe problemet e inkontinencës, problemet e humbjes urinës edhe të nevojës, sepse është gaz që vepron në sistemin nervor. Flitet për atë gazin kjo? Për gazin, flasim për gazin, përveç drogave të tjera. Unë kam punuar me urgjencë dhe në Itali për 23 vjet në shërbimin e ambulancës, helikopterit dhe në zonën e Riminit ku ka shpërdorur droga në sasi të madhe, aty ka qenë problem metamfetaminat, MDMA, që tha dhe më para policit, dhe problemet kryesore të MDMA-it është humbja e funksionit të mëlqisë. Kemi pasur shumë raste nga fëmijë që kanë përdorur MDMA në diskoteka dhe kanë kaluar në akut liver failure, do të thënë kanë humbur funksionin e mëlçisë dhe këta kanë qenë të detyruar të gjejnë një mëlçi për transplant brenda 24 orëve ose ndryshe fëmijët do vdesnin. Dhe shumë të vdekur ka patur nga MDMA. Nuk është një drogë e lehtë, është shumë herë më e rrezikshme se sa kokaina, shumë herë më e rrezikshme se sa marijuana ose hashashi apo gazi. Por duke filluar nga gazi, ka arritur te MDMA, është gjithnjë duhet të sensibilizuar opinioni publik për këtë. Tjetër gjë është në shkollat në Angli, nëse një mësues ose një kujdestar shikon një fëmijë që nuk është normal, që e kupton dhe më budalla që ka përdorur drogë, këtu lajmërojnë direkt shërbimet sociale, të bjen direkt shërbimet sociale në shtëpi, të kontrollojnë shpinë dhe lajmërojnë prindrit. Gjë që në Shqipëri, apo në Italin, kjo nuk ekziston. Të lajmërojnë familjen që fëmija jotë më duket se është i droguar dhe pasaj bën investigimet. Se ti drogën mund të marrësh jashtë shkollës, po kur futesh në shkollë nuk je në terezi, je komplet i ikur. Dhe dikush po të shre, sigurisht. Atëre, kryesoria është familja, është maja, është baza e piramides. Pa diskutim. Dhe ne, në fakt, Adrian, përpiqemi që familja të dëgjojë edhe gjejë mënyrat e veta për të komunikuar më mirë dhe më efektshëm. Koli, do thua është një që? Jam në sekundë, ju të dy dhe ti dhe Nila, keni kohë më të madhe me detike. Në sekundët e fundit, në lidhje dhe me mesajin që duhet të përcilin. Përsa i përket, do të tregoja një histori shumë të shkurëtër. Kam një mikë që më tha, e shumë e shkurëtër, kam një mikë që më tha njerë, ma shqipak djalin, kishtë filluar të i përdor të drogë. Mbas i e takova i thash, shio, duhet të fusim burgë, vetëm shu do shpëtoj. Jo, tha, nuk e fusë. Në këto momente, jo që ishtë je agravuar, ka shumë kohë që unë ja ofrova këtë. Ishte pak e vështirë, se të futësh fëmijën tëndë në burgë, është pak e vështirë. Po tani shë vetëm zizilonja i në gjdo moment, edhe në mes të djelit në 22 gradë.
Pra prindi duhet ta gjejë një edhe formën më të vështirë të mundshme për ta shpëtuar nga droga dhe për ta mbyllur fikse se u tha në pjesën e vërtet përdornin Beatlesat, po ishin revolucion. Përdorte Tupac, po ishte revolucioni më i madh në botë. Mund të përdori Rihanna, po në momentin që thot nëse të prek një burr, nëse të përdhunon një burr vrite. Kto janë revolucionet e botës. Ktu edhe këta që drogojnë nuk japin kurrë një mesazh, nuk japin kurrë një mënyrë. Jan thjesht ca njerëz që thot kam stres, edhe duhet pi. Ç'a stresi, duhet bësh diçka për veten me që e kanë në konceptin kështu që jetojmë në po jetojmë, keq jetojmë. Një këngëtar mirë nuk malloset. Një politikan i mirë nuk malloset, një gazetar i mirë nuk malloset. Po japi mesazhe, po më të lutem, jo drogoheshin, më bujë të sa drogoheshin, po ishin revolucioni më i madh në botë, edhe në tekst. E di pse vrau, pse vrau John Lennon. Droga do jetë, sepse të paktën i kishte dhënë mesazhin, por në fund fare nuk e bëri atë që jepte mesazh. Ti je gazetar i kronikës vetëm një. Ç'ka lidhje, po jo mëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e din se sa ton kokainë u futen nga Meksika në Los Angeles, po pra, në Amerikë, po, se the të kapim din, të madhin atë me ton. Nuk e din kush janë trafikantët më vran amerikanët, nuk e vran Pablo Escobar, apo ndalu gjë droga në botë. Jo, askund nuk u ndalu. Kjo para mbetet në Amerikë. Kjo para investohet në Amerikë, kjo para mër, nuk stimulon terrorizmin. E arrestuan më 2 herë El Chapo. As u ndalu asnjëherë droga nuk ndaluhet atë, nuk ndaluhet që ka shanse ta ndalojë. Po jam i sigurt që ata 100.000 po të shikojnë, po mallosen dhe po qeshin me ty. Bravo. Droga. Bravo. Droga. Dhe unë i them, droga, masi të drozo, droga, masi droga të drogohesh edhe në burg. Të zër mirë të pak mund ta shërbesh për diçka. Droga përdoret, droga përdoret edhe në provincë histori. Problemi i madh është që të drogë e minimizojmë dot. Këtë drogë e bëjnë 88% të vrasës venë të vënd, drogohen se s'kanë... Doa t'ju këndimoj atë që sa, që ne realisht kemi një problem shumë të rëndë me drogën, dhe do ju themi shifër të cilën përshkakt investigimi që po e bëjtë të dielën, nga 2014-a deri në 2022-shin, janë arrestuar dhe proceduar për çështje droge, dënuar dhe shpallur fajtor, pa llogaritur moskallëzimin, shpërdorimin e detyrës, 11.300 shtetas shqiptar. Qartë. Shumica janë kultivues, dhe këtu nisë problemi. Ne kultivuam drogë, ata kultivuan drogë për ta përcjellë drejt Bashkimit Evropian, rruga dhe kanali, filloi dhe përdornin, nga kanabisi, ajo që të doktori ishte portë e parë, kaluan të kokaina, të ekstazia, dhe nuk folëm për drograt e reja, nuk folëm për spidin, nuk folëm për ozen që është prezente këtu dhe nuk është zbuluar ende, dhe për disa drograt e tjera, si kurse është droga që u zbulua në Korçë, që janë shumë problematike, jo ka që alarmante, si kokaina dhe shashin, po janë të. Dhe duhet ndjekur për ndërgjegjësim. Faleminderit, doktor Adriane, faleminderit Altin që ishit me ne në Skype, faleminderit drejtorit policisë Durrësit, zotit Hida, faleminderit gjithve, faleminderit Artan, për të gjithë trajtesën, pa dyshim që nuk na mungon fare modernizmi në këtë studio, për të pranuar që atë nga cmim që bëri Bledmane deri tani, që një adult në fund të ditës është në të drejtën e vetë ta përdor ose jo, të jetë përdorues gjenial apo të jetë një përdorues dekadent që e qonë a i tha me shaka, po le ta quaj me shaka, ata po na qeshin, po qeshin ty kol, tha ata përdorusit kur dëgjojnë kështu, që është jashtë sa i qesh jeta atyre realisht, ndërkohë që ata qeshin apo përqeshin një realitet që nuk e shikojnë shpesh për hirë të disa avojve objektivisht. Pa diskutim që mund përmonden njerëz gjenial që e përdorin, që është jashtë sa shumë i shtrembrohet jeta, personaliteti e ardhmja atyre që janë jo koshient, që janë minoren, që nuk e din se çfarë janë efektet, dhe që ka një mungese madhe e formimit, e ndërgjegjësimit, e bashkimit zinxhirit, se s'ka një strategji kombëtare për çështjen e drogës. Ka 7 apo 8 vite që institucionet, ministritë e linjës nuk e bëjnë, nuk bashkërendojnë me Komisionin e Bashkimit Evropian e shumë gjëra tjera. Çështja është sa të informuar janë edhe prindrit për këtë çështje, apo atë që ndodh në vendet nordike ku unë para një muaj isha prezent, se si në javën e orientimit të studentëve që nisnin bachelorin, sqaroi qartësisht, ky është efekti i kësaj droge, ja një dokumentar. Ky është efekti i alkoolit të tepruar, siç tha Bledi, edhe cigares të tepruar, krejtësisht objektivisht, ndoshta her pas here, alkoli i tepruar është më keq se sa drograt e lehta, gjëra të vërteta, por që nisin me qenurit me të drejtë qytetar për të informuar dhe pastaj marrja e vendimit ndodh kur i adult aty mbaj përgjegjësitë. Shteti mban përgjegjësinë të informojë dhe të ndëshkojë personin që i shkelen ato drejta. Natë e mirë nga Top Story.